Ondrrat e kom pa natën tri herë një ondërr. Djali, ish bo 15 vjet, i vesht edhe një dasëm. Dhe bo vjen mixha t'thirr në dy sahati për n'dasëm, po banja bukën gati. Sikur me kon e vërtetë. Asht kallzom për shka e mënume. Tha unë nona pak e smute, tha, erdha me t'kallzu, mujsh me ardh me pa. Asht m'u çue me t'rru shkelmi, tha, është dermakja e lem dhomë. Pse s'po kallzon drejt m'u bo burrë, që o vdek djali. Kush të kallzoj? Krejt çka të ka thonë djali në ondërr, të ka dalë e vërtetë, edhe edhe orën kur vjen mixha ta ka kallzu, a? Pasha Zotin që më ka thonë, ondërr që e kum pa tri herë, e kum përjetu ditën. 10 djem dekt i kum. Asnjë tyre nuk ja kum pa, krejt kanë hi në tokë pa i pa baba. Qaty një çikë e kum pas krah, ato e përcjella qe ke me met. As ajo s'o e shnosh, as unë s'jam i shnosh. Po tash nashta sa çika nuk ka mujtun me bo izmet djali, po dunjon ta ap e mytin s'ta ap. Ku mu djali osht vatani, e ku mu çika osht muhabeti. Çka me koni Qysh ka ndodh, qysh ka ndodh historia e. Po tash ata kanë kanë dek të vogël. Veç një javë gjashtë javë ditë. Tjerat janë përshtue. Aty s'ka pas rrugë. Aty s'jam kon shpe. Aty bajramas. Edhe fal e des, fal e des, fal e des, 10. A zhe bes një me të kallzu të parën djalë që kum ra me flet. Pasha qët ditë xhumaje. Ondrrat e kum pa natën tri herë një ondërr. Djali ish bo 15 vjet i vesht edhe një dasëm. Dhe bo vjen mixha t'thirr në dy sahati për n'dasëm, po banja bukën gati. Sikur me kon e vërtetë. Pet gjumit, pet Mend. Apet qashtu apet në sabah jam nul, ja kum lonën mikit tem Gjon, edhe ai mo shkavi një, një bugarisht me mua, i mur, dhe unë e kqyri, hem, hem desht, hem këto e kqyri, se u kallabik u bon. Kur ka orë në dy, që ky Muharremi po vjen. Te une. Se une pi shtapit jam konën sa me shkue. Në dy ora erdh ky, a? Në dy ora. Qysh të ka thonë n'ondërr? Qysh ka thonë. Edhe buka gati, çaj gati, kemi hangër bukë, kemi pi çaj, s'kemi pas kurgjo. Asht kallzom për shka e mënume. Tha unë nona pak e smute, tha, erdha me t'kallzu, mujsh me ardh me pa. Asht m'u çue me t'rru shkelmi, tha është dermakja e lem dhomë. Pse s'po kallzon drejt m'u bo burrë, që o vdek djali. Kush të kallzoj, është mëse s'ka punë, baba. Hube! S'ka fol mo, kemi shku te brigaderi, veç i ka kallzu, kemi hec. Je kon mjak, e ke pa shpinë e Muharremit. Në qatë kodrën, menjëherë kum dalë e kum pa hoxhën tu kthy pi vorrëve, s'e kum zonë me shti në tokë. Jam huq, e kum pshjellë një cigare, e kum prit hoxhën edhe i kum dhanë selam, ja kum qitë kutinë. Ka maru duhan, thash shka ka të re te unë, tha shnosh e mirë në atë dhe kishe pas një xhenaze të vogël, mos u mërzit. Asha ishin vllaznia shnosh, rob tjerë shnosh. Allahi ishalla e t'pastë çu në xhenet ai sabi është. Qetë jenë shnosh. Po ta hiç po mërzitna. Për me kia, jo vallaj. Allah e ka fal, Allah e ka marrë, po me pas myt dikush, shumë me flisë. Kurgjo s'o. Shka të fal Zoti të merr Zoti, elhamdulillah. Kush faqebardhë, burrë, ka me një cigare, hajde kthehemi, shkojmë te shpia, e hamë një kashare bukë, nuk erdh. Heci te po shkova te shpia, bërë tetbikat, e shuka punën menjëherë, për të mos kush nuk ka guxu me çelë gojën mo mas meje. Me kajt. Edhe u nalën, u nalën ma shkurti, tani mo qerë s'i kom pa. Nuk i kom pa, veç e di që qështu ka ardhë hesapi, qyre duhet me. Domethonë kjo se shumë interesant. Krejt çka të ka thonë djali n'andërr, të ka dole vërtet. Edhe edhe orën kur vjen mixha ta ka kallxu, a? Pasha Zotin që më ka thonë, andërr që e kom pa tri herë, e kom përjetu ditën. Andrra natës tri herë, ditën ki me pa me sy. Edhe të tha që në ora dy vjen axha. A, po, po. Edhe në ora dy. Më thirr në darsëm. Edhe vjen, erdhe dhe hangrëm bukë sikur, që mos me pas kurgjo. E mo ku ma përmene tani u përmend hesapi. Osht keq që të shen. Po, tani, qyre ti, mu s'më ka ndodhë veç kjo n'andërr, mu më ka ndodhë edhe një dele. Qysh ndodhi? Dele, janë 1200 copa dhen, t'i rujtun e aje më lehtë. Në fushë që i kena unë i ladroj ke dhen, në kotorcën e gjojsha. Tha je shnush, po mend jo. E kum shku me do kepa, e kum ra me fletën, edhe një, një Ramadan ish tu qes tërbesh nër meje dhen. Ajo dele ka shku e ka përzi me dhen tina, ajo ka morr e ka pre e ka rep e ka çu në shpi. Pasha që ditë nuk ke rre njeri me ta shat bere ka ardh, veç ka thonë Selamun alejkum, alejkum selam rahmetullah, në kom. Tha filoni e ka pre delen edhe ka rep e ka çu te shpia, po ta baj Teklif, shko mos ja le likurën. Likurën nuk më ka me ta dhonë, ka me hi në be, me fëmijë me krejt ka me hi, thuj, shtatë copa dhen në aksham uki ka me t'i hangër tu hi në të rishtë. Jo në mal po te dera. E, dytën tha, ka me ki m'ja lyp tri herë, tha, dytën, tha, Nuk ka me ta dhonë apet, tha thuj lopën tle, ka me ta hongër uki tu hi në të risht, po viçi ka me t'ik me ortone. Ti je konë fjet n'andërr. Unë n'andërr jam konë, po u çova shkonë tu bo llaf me to s'ku me ty. Po qysh t'u paraqita? Ha, tret, tret. Si çka e pashe? S'u ku del për dohe, për doke. Hije. Tretën tha thuj, selam alejkum, rahmetullah. Po me, me ta qitë haberin para meje, hajde se ditë gjoli. Po me, mos me çu likurën, ja me gjolin, e ka bo gjoli pi marrës pi ftyrës, s'un kum dhanë përgjegje, prit ta bi likurën. Tha, ta be likurën, tha qitja 20 mark. Si merr paret, mos ja merr një kat tesha gjurdimi tanë t'irqi. Ai. Mos ja merr, i merr paret merrja teshat, s'e merr paret mos ja merr teshat. Ja kum bo këto tri pyetje, nuk ka dhonë fetva, për gjalin shkoj e pruni likurën, po i pruni edhe i ka tesha, thash, qe paret. A unë e këti kum pru për sadake, nuk jam për sadake qe paret, po ndesh me marr paret, teshat janë tuat. S'e marr. E mur paret, i mur e teshat. Thash qysh ka he, a i more, a i more paret, a u dam që daj. Me Allah thash nesra dami, sot jo. Pse tha nesra? Ash gjashtë copa dhen, Edhe një dash kanë me t'ikën, thash, pi Torishës, me ardhë në bylyk tem. Po me robë me ketë aty, edhe me ikë vend me ardhë te ti, ka, tha ajo befasi e madhe, thash, atë të shpia kemi mu, të shtoni kemi mu adhashtis. Kjo konë fakt i gjallë. E kum marrë ato, kum dalë rreth Jezerit, vend po kullotin edhe tani për me hi mi mshelë në Torisht, aksham. Veç ju kum dalën, sikur lepret, pja, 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 vend krejt me pja, unë i dola veç në anë katranit. Ai me katran e, e men, e men, e men, trak, edhe i shtina në Torisht. Në sabah, lejnë qentë e. Tha, a më shkanë orë për me dhe në të, thash, po, e preve në një, ashtë nuk më ka falë Zotit të rebesh. Po i banë Zoti me, me mi e qëtu i ki. Se dash gjo, dash e sanë, si të bëhet teklif, është mësafir. Thonë, kush pa hiç pa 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 i do na, a janë bukë, hangër bukë të na, ku një një i Bredesonës, më nuza Bredesonës, i lypë dy më copa vend. Ai ja kish morë me një shpellë e njo ja kish pre më një herë. A mu m'erdh haberi tha kallxoj nuzës se çka ka pre dhent, thuj në filan shpellën e një dele ka pre 11 i kije, mos e koja tjerat. Unë i kum çu dhent ka Jezeri, edhe ai kanë çu anë matonë. Ai ishte qetër brigadë, unë ishte qetër brigadë, ba një, një firme. Kur më ka pa mue që po bi te Jezeri aty, ai e mini se e ka pre delen, që mi dha mue likurën, edhe teshat. O çu bre nuza, bre nuza, dhe i kom gjetë dhe dhen, filan shpellën, po jo 12, 11, ta 11 e ke pre, tha, e ato, tha, nuk po bën llaf, tha, që ato 11 bëmi. Edhe ja pështova vend. Është shumë... Shumë interesant. Da, interesant shumë se jo pak. Edhe që dajnë e kur e shoh tri herë një unë për një natë, ka me nërë që pritë të valë.